As këtë vit të rishkollor në zënësit në shes të pëqeni nuk do të mundin të ndjekin mësimin në shkollën e tyre. Ajo mbyll si pasoj dëmtimit nga tërmeti i vitit 2014, nda edhe këtë vit, nxënësit duhet të vazhdojnë procesin mësimor, turni i dytë në Pekisht. Fëmijët kanë në dispozicion autobus për transportin, por fakti se janë turni i dytë nga ora 13 deri në 15:30, sipas prindërve, i penalizon në procesin e të nxënit. Të shqetësuar ata akuzojnë vendorët për neglijencë. Si s'ka probleme, por vem bën duar shkollën Pekisht dhe kanë pamësim fare. Kjo Për që? Tërmeti 2019, 26 në dorë. Për që ka për dorë, do të qarë i parimit që gjerë dhe kërë dhe? Asi gjën tjetër. Ka gati 10 vjetë, 78 po. E kanë brektisë dhe asë kujdisohet njëri. Si që shikoni që është dhe këtë travurë dhe. Dhe vend që të vindë Pekishti, që këtu është qendra, të vindë grungloshin, zënësit këtu. Se i kanë që nga sheze i kanë qëvëti. Pa tjetër që bëzë të gjithë njerëzit do në t'i kënë smitë së ma avër, pa edhe Pekishtit do thujë do largohet, pa prapë me transport publik edhe. Që që e mira do ishe që në qendër grumullohet në gjithë. Nuk ndohë si gjoj që farë, në fjellë, në është takë të jam për momenti interesat ndryshme, sepse kjo veni me i bugur, shkollë ma bugur. Edhe qendra komunës i takon që tjetë të. Me gjata, kjo është populli, edhe këto janë pasojë edhe këtë populli. Jo, nuk është normale fare. Po, ca në kam, ca më autobus, ca me këshu, me fogona, po nuk është normale fare. Në mbështetje të prindërve, shprehet edhe kreu i njësisë administrative, i cili thotë se pavarësisht kërkesave të vazhdueshme, ende nuk ka një fond për ndërhyrje. Tashi neve shqesimi pa i shkollës, njësim zërifteja në shkolla. Shkolla dhe rruga që është kare. Kemi diskutu disa herë me kryetarën e bashkisë dhe me deputetin e zonës, zonë Semina Salla. Dhe kemi rënë dhe kërë që shkolla dhe filloj. Apo i tëtë fillora ditë në ditë. Shkolla ka pas 300 zonës. Mentalisht dhe nuk e 200 zonës. Ku e bëjnë shkolla në të ashtu? A bëjnë në fshatin e Pekisht, një shkolla. Në vjeqarja në fshatin e Pekisht dhe është degradu fare dhe e shkollati. Por pa mundësi ta çojmë ti çojmë vend tjetër, nuk kemi. Dhe detyrimisht po çojmë shkollën Pekisht. Kjo shqetësim më shumë shqetësim i madh. Prindër çdo ditë këtë shqetësim në emër shkollën, që nuk i çojmë fëmijët në Pekisht, është larg me autobus, shi i diell. Dhe shkolla është degraduar, edhe Pekishti nuk është jashtë për zhvillimsimin. Prandaj ti e kemi diskutuar me kryetarin e bashkisë, që marrë më sa më shpejt për shkollën që Dhe këtë vitë atje, pa mundësi që shkolla nuk është ndërtuar, ti ke pa vetë, ishe filmove dhe të shi pa presim përgjigje nga bashkia, si kur do filloj ndërtimi shkollës. Në shkollën 9-vjeçare në shes të Pekinit, ndihnin mësimin dhe fëmijë nga fshatrat ngjitur, si Karthenk, Trash, Gryshk, të cilët tashmë u duan të udhtojnë në shumë kilometra për të marrë mësimin në turnin e dytë. Ndonë se prindrit, disa herë janë të ngritur në protest për nisjen e punimeve, por nuk ka pasur asnjë efekt.